Lideri koreano-verior Kim Jong-il ndodhet në një vizitë zyrtare në Rusi, ku takua me presidentin Dmitri Medvedev. Tema qendrore e bisedimeve ishte programi bërthamor i Penjanit, çështja e energjisë dhe mungesës së ushqimeve në Korenë e Veriut. Pas takimit, Medvedev konfirmoi se ishte arritur një marrëveshje mes Penjanit dhe kompanisë ruse të gazit Gazprom për projektin e një gaz sjellse që do të kaloj përmes territorit të Koresë Veriore për të mbërritur në Korenë e Jugut. Sipas mediave të Seulit, kjo marrëveshje do të sjellë çdo vit 100 milion dollar për vendin e varfër. Sipas analistëve, gazsjellësi do t'i sigurojë një burim të ardhurash Penjanit dhe do t'i japë atij kontrollin e një pjese të rëndësishme për furnizimin me gaz të fqinjit jugor. Ambasadori koreano-jugor në Rusi tha se projekti mund të përmirësojë marrëdhëniet me Veriun. Kim Jong-il kërkoi edhe ndihmën e Rusisë për inisjen e bisedimeve të bllokuara për programin e saj bërthamor. Ai mbërriti në Rusi me trenin e tij të blinduar në qytetin kufitar të Kasanit. Itinerari i vizitës një javore është mbajtur sekret. Vizita e Kim Jong-il vjen në një kohë kur vendi po përballet me probleme të shumta ekonomike dhe raportohet për mungesë të ushqimit. Javën e kaluar, Moska i dërgoi 5000 ton grur Penjanit.